Kam kontrolluar profilin e një ishi, edhe pse kam thënë se nuk më intereson. Po, më qysh jo. Qe, qe. Po që jo ato Qa lori lëpshe kum për në profil A? kujti. Valla në shoshni jemi me i shoh. Me shoshni. To qa që po, u to qa po mik në zan. Po pa këtë e bojmë ja vetëm me Po hirën qysh e të kqyrë. bojmë, bre. E dina e kqyrëm ku është e qa po bëne. Kam dërguar një mesazh flirtues, po jam pendu me një herë tani. Ja, korë një. Ja, s'penduna, je i sigurt në A që hapat. kjo që jo? Po jo, A, aja po. qitra. Kjo është që, po. Ja, nëse veç Si bina pishman. vendos me qu diçka kornjet. O, zot. Kam pasur një histori dashurie që po të bëj publike do të habiteshin njerëz. Oh, Qe, po qe. qysh jo, po Qe, qysh qe, Adnoni. Qysh jo, po qysh jo. Sofia, është e dashuruar? Sofia jo, është martu që ashtu e kanë dhonë. Me fotografi u martu, kur burrin se ka dorë për ta në rritë fëmija. A u pendu Sofia për këtë? Nuk u pendu, se Nuk kjo... u pendu. Po, ja, nuk u pendu. Është e lumtur, Sofia. Po, A është e lumtur, shumë Edhe e e lirë, lumtur, shkon po. në përdasma. Edhe e lirë, shkon ka dush. Burri se nal kërkon. Jo, kërkon. Unë e burrin e rrehi zakonisht, në rënd. Jam shumë e zoja në rënd. A e kon, a u ka Sofia nuse zoja, e ka ngu vjerrin, Kur ka zbritën më hollë, thujnë për Sofin. po U thojnë. kon jo pinusa më të mira që ka zbritën qatë më hollë. Be kam bon kryet saj. Ma që ka zoj. Edhe ka qenë doktoresh e bona popullore. Tipik asi rasti, Po, shqiptar. bre. Ko marrë një rol veç për pare, nuk është që më një mirë në atë rol.